kam fillu të humbi besimin në vetvete. Po mendoj se s'jam aq e bukur për burrin tim. S'po është i kënaqur me mua, edhe pse jam një femër shumë e bukur edhe... Përshëndetje. Ndeshta të ndaj edhe unë një problem që prekupon shumë, këtë kohën e fundit. Jam një vajzë 25 vjeqe. Jam në lidhje me një djalë që 7 vite. Jemi të fejuar. Jam lidhur me të që në gjimnaz, viti i dytë, kemi pas problem si gjitha çiftet e tjera, se 7 vite. Problemi është se unë kam zënë një a dy herë që ka fol me një a dy femna në Facebook. Edhe shumë jam lëndu tepër, sepse kam pas shumë besim tek ai. Sot e di se s'ka një djalë të vetëm që zbën një gjë të tillë. Ndoshta ka ndiku lidhja aq e gjatë me mu, që ka bë shkru me tjera. Unë e di sepse pavarësisht gjithav, ai më do shumë dhe unë e dua shumë. Mirë po kam të vështirë shumë me i besu ma. Më ka unë besimi shumë. Disi non stop po mendoj për ato gjëra. Këtë vit do të martohemi, kam pritur aq gjatë këtë ditë. Mirë po tash nuk jam aq i lumtur që po martohemi. Nuk po më hiqet nga mendja gjërat e këqija. Ndoshta problemi është tek unë se i kam dhënë dashuri aq shumë. Por edhe ai e ka bërë të njëjtën çdo herë. Del me mu takohemi shpesh. Me shoqërinë e tij me respekton shumë. Nuk më pengon në asnjë send, unë dal vetëm me shoqet, jam me punë, asnjëherë s'kam pas pengesa. Çdo herë ndron jetën me mu, me pas fëmijë se bashku. Mirë po, unë këtë kohën e fundit ja kam fillu non stop po përlahemi me atë, se s'po muj me besu ma. Sepse edhe shumë po rri edhe me shoqërinë e vet. Edhe ky sen po më pengon sepse në shoqëri e dojnë të gjithë, është person shumë energjik. Kam fillu të humbi besimin në vetvete. Po mendoj se s'jam aq e bukur për burrin tim. S'po është i kënaqur me mua, edhe pse jam një femër shumë e bukur edhe në fytyrë po ashtu edhe shumë e sjellshme e dashur me të gjithë. Mirë po, aj me humbi disi besimin me këto veprime dhe tash se cilën hem me femër pesho si me të mirë si unë edhe po frikohem se mos më bën prapë të njëjtën. Nga njëherë po mendoj për ndarjen, mirë po e di se e bën të pamundurën edhe nuk ndahet prej meje. Kënej në anën tjetër e sheh që nuk është gjendje as lidhja se si kemi qenë më herët. Jam keq, nuk ndihem mirë, as fizikisht e as psikikisht. Sepse më pengon kjo se kam frikë për jetën pas martesës. Më ka humbur besimi në vetvete, gjë më të keqe se kjo nuk mund të kishte. Po luftoj me qenë mirë si më herët, edhe para ti, po mundohem shumë, por nuk mund ta di se çfarë dreqin kërkojnë këta meshkur kur i kanë të gjitha.